është monumenti që ndodhet jo larg Prishtinës, ku çdo vit serbët vinë për të përkujtuar betejën e fushë Kosovës, e zhvilluar në vitin 1389. Në vazhdimsi gjatë ceremonive të organizuara këtu, nuk kanë munguar thirrjet, parullat e deri provokimet ekstreme, të cilat vitin e fundit kanë gjetur edhe reagimin e policisë së Kosovës. Për historiografinë serbe, kjo betejë e shekullit të 14 ka një rëndësi të madhe, aq sa këtu në vitin 1989, në 600 vjetorin e zhvillimit të saj, erdhi edhe vetë Slobodan Milošević, dhe pikërisht nga këtu morën udhë paralajmërimet e kërcënimet për misionet e tij gjakatare, që shkaktuan dhjetra mijëra të vdekur. Por çfarë ndodhi në të vërtetë në betejën e fushë Kosovës? Cilët ishin prjesit e saj? Si u deformua plotësisht kjo histori? Kemi të bëjmë me një ngjarje thelbësore, prej së cilës u ngjiz më pas ai që njihet si nacionalizmi ekstrem serb, që aq shumë gjak i shkaktoi të gjithë Ballkanit. Pas betejës së Maricës në Traki, në vitin 1371, ushtrit Osmanë u shfaqen gjithmonë më shpesh në trojet arbërore. Madje Osmanët në koalicion me sundimtarët serb u përballën disa herë në vitin 1375 apo edhe në 1382 me princit arbëror. Të gjithë territorit në këtë pjesë të Ballkanit ishin të ndara në principata të ndryshme. Organizimet e mëdha mungonin dhe lufta për shtrirje të pushtetit ishte mjaft e madhe. Këto princër ballkanik jetonin në periudhën e madhe të quajtur ngatresa e madhe ballkanike. Kjo ngatresë e madhe ballkanike kishte filluar më herët. Pas vdekjes së Car Dušanit kishte një decentralizim të pushtetit. Nuk ishte një qendër që kontrollonte të gjithë këta princër, ushtarak, familje. Në sfond ishte shfaqur një rrezik i ri apo një ekspansion i madh, që quhet ekspansioni osman. Kështu që në vitin 1389 ishin pjekur, si thua, kushtet, por edhe bindje tek shumë sundimtarë dhe princër të Ballkanit që ky rrezik i ri, invazioni osman, mund përballohej me forca të bashkuara. Formimi një koalicioni ballkanik anashkalohet apo zhduket plotësisht nga historiografia serbe, sepse ata kanë dashur gjithmonë ta paraqesin këtë luftë si vetëm të tyren dhe në të njëjtën kohë t'i japin një rëndësi që në të vërtetë nuk e ka. E kjo sepse mbi mitin e saj u mbështet nacionalizmi ekstrem, çka do thotë se historinë nuk mund ta ndanin me askën tjetër. Por çfarë thon kronikat e kohës? Cilët ishin prijesit kryesorë që zbritën në fushë betejë? A lën ato hapësirë për interpretime, apo gjithçka u deformua më pas? Si është e vërteta e fshehur e kësaj përballje, ku angazhuan nga të dyja palët disa dhjetra mijëra trupa ushtarake? Ishin një organizim në baza vullnetare, ishin shqiptarët, bosnjakët, hungarezët, mandena kishte edhe fise tjera, përmendej grupe tjera të cilët kishin marrë pjesë edhe nga Gjermania, nga Bulgaria, grupacione, mirë po kryesorët që mund t'i numrojmë ishin kryesisht, dhe më thonë, bosnjakët, shqiptarët, serbet, kroatët, hungarezët, pra ata të cilët ishin në vine parë të frontit nga depërtimi osman. Historiografia serbe paraqet Masivir Sar Lazarin si prijesin e vetëm të kësaj beteje të vitit 1389. Por në fakt, nuk është kështu. Burimet e kohës, ato osmane apo raguziane, por edhe bizantine, përshkruan një tjetër realitet.
në fushbete ju renditën disa krerë, ku një vënd thelbësor kishin ata arbëror, të cilët madje, mes dokumentave të shkruara, përcaktohen qartë. Për shembull, Shukrullahu dhe Idrizi përmendin që si protagonist përveç princ Lazarit, si thon ata, që ishte princi i sërbëve të Rashës, ishin aty edhe shqiptarët e sundimtarit të Shkodrës, nuk e thon emrin, po bëhet natyrisht fjala për Gjergj Trazimir Balshën. Dy autorë që vinë nga Republika e Raguzës përmendin gjithashtu pjesëmarrjen arbërore në këtë betejë. Qoftë historiani Mauro Urbini në veprën e tij të shkruar në vitin 1601, ashtu edhe Alois Tuberoni, e theksojnë këtë fakt dhe jo pa qëllim, duke deformuar tërësisht çdo element të kësaj betejë. Historiografia serbe ngriti një tjetër mit të madh, por edhe po kaq të gënjeshtër. Sipas tyre, Kosova në këtë periudhë ishte tokë serbe dhe jetuar nga popullata serbe. Por edhe në këtë pikë, janë kronikanët, ata që qartësojnë dhe hedhin poshtë të version plotësisht të rrem. Tani pjesëmarrja e shqiptarëve ishte, si thua, ishte e parashikuar dhe e domosdoshme në betejën e Fushë Kosovës në atë kohë. Ishte në shumicë, siç ka qenë në kohë moderne dhe kohë tona, me shumicë shqiptare. Dhe jo më kohë, kronisti i Raguzan që porsa përmenda thotë që Lazari, princi Lazar, ishte, ai e quan Rex Dardanorum, mbreti i Dardanëve, do më thëmë mbret i shqiptarve. Pra car Lazari, Vuk Brankovic e të tjerë, ishin pushtues, mbetje të sundimit e egrë asimilues, e shpopullues të car Dushanit. Në ndërkohë që popullsia vendase, ishte ajo arbërore, dhe pikërisht për të treguar e forcuar këtë fakt, autori Raguzian Tuberoni e identifikon këtë popullsi me emrin e vjetër e autokton, Dardan. Në çdo rast të dhëna të rëndësishme, vinë edhe nga autori Bizantin Jerak, i cili zbulon edhe disa prej prijesve të tjerë të kësaj beteje. Jeraku ishte, po themi, sekretari patrikanës Bizantine të Konstantinopolis, a i dhe i ka përshkruar gjatë betejën e Fushë Kosovës dhe a i thot që në atë morën pjesë të princës shqiptar dhe a i përmend trevat nga Bregdeti Adriatikut, nga Misia, që Misia është, po themi, zona bregdetare midis Derdhjes së Ishmit edhe Lezhës, morën pjesë të shqiptar nga Akrokeraunet, do me thënë Himariot, Lebër, do me thënë gjithë Kerohin, dhe shqiptarë të Epirit. Pra, tregon një gjithë përfshirje të treve shqiptare në këtë betejë. Shqiptarët për shkak të llogaritën, atë kanë qenë të parë që kanë filluar betejën e Fushë Kosovës. Sipas një të thënë shumë sigurt që vjen nga obori i pengërisë osmane. Edhe i thotë që shqiptarët thotë mbushin si shqiptar, rrisën e parë në betejën e Fushë Kosovës, edhe janë këto që luftuan në bashkë. Sipas të dhënave historike të cituara nga shumë autorë, mendohet se veç Gjergj Strazimir Balshajt dhe Teodor Musakës, në fush betej ka zbritur edhe Dhimitër Jonima, zoti hapësirës mes lumit mat dhe ati ishëm. Në fush Kosovë, ka patur përfaqësues nga kastriotët, por edhe nga shpatajt, gropajt e fisnik të tjerë arbëror. Në koalicion renditeshin edhe princi Rumanis, Mircea, ai Bosnjës, Dverko, a i Kroacis e mjaft prijes të tjerë të Balkanit. Të gjithë këto kronisë osmanë flasin për një aleancë midis popujve të Balkanit. Të gjithë këto kronisë osmanë dhënë duke rolin e shqiptarëve në këtë betejë. Pra, një dokumentacion, kredi i pavarur, që bën fjalë për ngjarje të kohës, dëshmojnë praninë e shqiptarëve. Fshirja me qëllim e këtij kontributi është gjithnjë në atulli që propaganda serbe kërkon të legjitimojë përkatësinë e Kosovës ndaj Serbisë, të legjitimojë prezencën ekskluzive serbe në Kosovë,
dhe ta quaj Kosovën tokë thjesht serbe, apo djepi i Serbisë, etjere, etjere. Libra shkollor, libra të universitetit, enciklopedit, monografit e veçanta që ishin produkt instituteve me dekret shtetëror, apo instituteve ushtarake të Serbisë, nuk diskutoj që e paratjesnin masën më të madhe edhe sot si betejë pure serbe kundër perandisë osmane. Po shifrat kanë variacionet ndryshme, edhe ato variacione shkojnë prej 50.000, 60.000 nga ana Osmane, deri në 40.000 nga ana e koalicionit balkanik, mirë po mendoj se shifrat ma reale, të cilat bazuar në fuqin, potencialin e asaj kohë, mund të kenë qenë dikund rrëth 30.000 nga perandëria Osmane dhe rrëth 25.000 nga koalicioni balkanik. Betejë sipas kronikanëve ka qenë mjaft e ashpër, madje para dhe pas saj mbetën të vrarë edhe Car Lazari e vetë Sultan Murati. Aq shumë është ndërhyrë nga historiografia serbe në rrjedhën e këtyre ngjarjeve, sa sot është e vështirë të ndash të vërtetën nga fantazia. Në çdo rast, është e dokumentuar se Sultan Murati u vra nga një fisnik i quajtur Miloš Kopilić. Do të ndalemi tek figura e Miloš Kopiliçit. Institucionet shkencore në Beograd e konsiderojnë si serb, por a ishte ai vërtet i tillë? Le t'i drejtohemi sërish dokumentave, nëse ka të tilla. Por jo vetëm, për Miloš Kopiliçin ka shumë të dhëna të tjera të cilat duhen analizuar. Në burimet për shembull osmane, ai del me emër tjetër, Milon, Kobila, Kubila, do më thënë ka variacione të ndryshme të emrit. Dhe mund të presupozohet që këta e kishin originën nga fshati Kopiliç që ju përmendët, por mundet që këta t'ja kenë dhënë emrin fshatit, siç ndoshta edhe shpesh, emrat e feudalve i jepeshin shpeshherë edhe vendeve, fshatrave, ka raste edhe qyteteve. Këtë fisnik dokumentat, autorët, studiuesit, e kanë identifikuar në mënyra të ndryshme. Ai u bë i njohur për shkak se arriti të vriste vetë Sultan Muratin, që i printe ushtrisë osmane në fushë Kosovë në vitin 1389. Është e pamundur të qartësohet se si ndodhi, sepse për këtë ka disa teza. Dikund, thuhet se Miloš Kopiliçi pas betejë u fut në tendën e sultanit duke kërkuar faljen e tij, por në fakt e vrau. Të tjerë i japin një rrjedh të ndryshme të historisë. Në çdo rast, të gjitha këto rrëfenja bashkohen në një pikë që përbën edhe faktin e vetëm të prekshëm të asaj që ndodhi. Sultan Murati u vra prej tij dhe sot ai prehet në këtë tyrbe me në krah një muze rreth 11 kilometra nga Prishtina. Në fakt, burimet osmane të cilat flasin në këtë periudhë, mande edhe në periudhat e ma vënshme si Sadedini, Enveri, Shukrullahu e tjerë, nuk e përmendin në kuptimin e prapashtesës iq, dhe më thonë Kopiliç, por Miloš Kopiloglu. Jënë morë ma fort me Miloš Kopiliç i ka pos diso shenja. Ma heret, kër e ka pos Miloš Kopiliçi, këtu e në konë një Kopiliç. U konë prunë krejt e ti, do me thonë. Jënë Miloš Kopiliçi. Serbë nuk është. Historia serbe mundet me i po dhe neve, mundet me në po, po ajo nuk është. Ajo është shqiptar. Historiografi shqiptare ka marrë dhe këtën konsideratë. Që është Miloš Kopiliçi? A i kështë rëndësishme dhe kje bënë shumë, kje i shtrinë një serianët të merën, është fakti që ka këngë populore në Kosovë për Miloš Kopiliçin. Edhe banorët e fshatë Kopiliç, edhe fshatë e me vazhdojnë tjetë, që sigurisht edhe me këtë emër, edhe sot, ato mburën. Në Kopiliç të poshtëm,
banorët madje kanë vendosur një plakat për të identifikuar një ndër këto vende që lidhet me të. Ata mendojnë se ky bunar apo pus, por edhe gjithë zona përreth, ishte dikur pron e kësaj familje të madhe fisnike. A ishin këto trojet e dikushme të Miloško Bilićit? A lidhen të gjitha këto toponime me të dhe familjen e ti? Në fakt, hulumtimet e thelluara gjithmonë ka munguar. Ka shumë gjurmë të tjera të cilat ende mbeten të mbuluara nga mjegulla e kohës. Ky ka qenë një feudal shqiptar në mesjet. Edhe ka qenë njeri luftarak, edhe i dhonën mas luftat mas betejave. Ky ka shëndue në Kopilisht Tullt, në Kopilisht Tepër dhe Aledina, që këni paju në Kopilisht Tepër, non Tepër, thirët Sharan. Supozohet se ky ka pas kalin, ku e ka lujt kali, në kali ti ka pas emrin Sharan, pra ndi ku ka lujt në atë Ledin, ka met edhe sot emni asoj Ledine Sharan. Prandej, Milosh Nikol Kopilici, delse ai ka qen i besimit ortodoks, por ka qen shqiptar. Pra, ndjehet kjo figur, edhe shkretë natyshë, për dersa ndjehet, për dersa kanë këngë, për dersa shkryen për Milosh Kopilicin, do t'jetë figur që kënë nga radhe dhe da. Pavarësisht këngëve të vjetra Shqipe, ku përmëndet Milosh Kopilici, e toponimeve të ruajtura brez pas brezi në këto anë, historiografia serbe nuk është të requr nga qëndrimi i saj. Në të kundërt në Gračanic, rreth 25 minuta nga Prishtina, në një zonë ku jeton minoriteti serb, është ngritur një përmendore Milosh Kopilićit për të treguar sipas tyre identitetin e tij. Historia tregon se Kopilići ishte dhëndër i Car Lazarit, njëjt si Vuk Branković, që kishte marrë për grua vajzën tjetër të tij. Megjithatë, dokumenta dëshmojnë gjithashtu se marrëdhëniet mes dy dhëndurve nuk ishin as pak të mira. Përkundrazi, shpeshherë mes tyre nuk kanë munguar as akuzat. Për sa i përket Miloshit, Kobilës, ky pati një gjatë një darke, sipas kjo është natyrisht sipas kronizve, pati një debat me Vuk Brankovićin, i cili Vuku e akuzoi që ky mbante lidhje me Osmanët dhe ky Miloshi thotë që se kush mban lidhje me Osmanët do ta shohim nesër dhe të nesër pikërisht që në mëngjes ai bëri atë gestin e njohur pastaj që e thonte të gjitha burimet që shkoi në tendën e sultanit, Sultan Murat i parë dhe e vrau sigurisht që sipas versionit themelor, është që në fund, kur po shifej dominanca e qartë Osmane, kur po shifeshin humbjet më dha në anën e koalicionit të Balkanës, versionit themelor është që Vuk Brankovići me shumë pasurës të vetë e braktisi fushën e betejës. Do me thënë, është një farë, po ta klasifikojmë kështu, tradhti ndaj betejës, pra ikje, braktisje, dezertim nga beteja. Sipas dokumentave, dhëndri i Car Lazarit, Vuk Brankovići, e braktisi koalicionin balkanik dhe e tëroj që ushtrinë e ti duke tradhtuar. Të gjitha këto të dhëna, sërish nuk pasqyrohen në historiografin serbe, ashtu siç fakti se në betejë u vra edhe Teodor Muzaka. Këtë e dokumenton vetë Gjon Muzaka në veprën e tij shumë të vlefshme, Genealogjia e familjes Muzaka, shkruar në vitin 1510. Këto element thelbësor kalojnë pa undjer.
me një fjali të vogël, apo edhe zhduken plotësisht. Isharian sërbe mojnë farë për një shqiptarve. Sigurisht do thosha që isharianet e sërbe kanë bërë studime të shumëta, kanë ato që zëngoj edhe isharin e Gjon Muzakës, po thotë mund tjetë një, thotë që ka arë të si rasisht, së shfjale për një person të rasisht. Beteja Kosovës është vetëm një epizod kalimtar në rrjedhën e ngjarjeve të fundit të shekullit 14 dhe të fillimit të shekullit 15. Rolin edhe madhështin thojza që nuk ekziston ja kanë jap serbët për qëllime kryesisht politike, duke eliminuar edhe të tjerët, edhe arbroret, edhe bosnjakët, edhe kroatët, edhe hungarezët, edhe të tjerët në kontekstin e përvetësimit të kësaj. Sipas kronikës së Osman, kjo betejë ka vazhduar për 3 ditë. Edhe po të lexosh ato, thonë që kudo pas betejës, kudo që të hedhë sytë, shikoje kokat prera. Është një betejë jashtëzakonisht e madhe, edhe kemi parë sy se për herë të parë në mënyrë kaq fuqishme një popi të vijë kundër rrezikut të pushimit të Osman. Betejë u fitua nga ushtria osmane, por çuditërisht, veç dukjes së mjaft të dhënave dokumentare të saj, deformimit dhe tjetërsimit të tyre, historiografia serbe e ktheu në një mit. Përse duhej një humbje të mitizohej, nuk ishte as betejë e parë, as e fundit, dhe as një e tillë vendimtare. Atëherë, çfarë ndodhi me rrjedhën e saj? Në fakt, në fillim, faktet historike nuk flasin për favoret të cilat lindin më avon edhe i kryen kisha serbe në raport me betejën e Kosovës, për arsye se edhe vetë princi Lazar, që konsiderohet si shtylla e kësaj ngjarje, nuk varroset në Kosovë, po bartet në Ravanic, në një manastir në Serbi. Pra serbët fillimisht ishin shumë të qartë për historinë e këtyre trojeve dhe popullsinë e tyre. Fakti që car Lazarin e varrosën rreth 100 kilometra përtej Nishit dhe Mollës së Kuqe është një dëshmie drejt për drejt e kësaj vetdije. Por si nisi deformimi i fakteve që lidheshin me këtë betejë? Nëse gjërat ishin kaq të qarta, përse ato morën një tjetër rrjedh? Cili ishte qëllimi? Kjo pjesë e historisë në fakt i ka fillesat në shekullin e 18, por mbi të gjitha në atë të 19. E sigurisht, pas këtij deformimi fshihej një objektiv i caktuar. Kjo është një nga nyjet që po them historiografia sërbe dhe më tej dhe propaganda politike sërbe deri në ditët sonë, sotme, bazon mbështet pretendimet e saj për Kosovën dhe për trevat e tjera shqiptare. Mund të themi se formën që e ka sot e ka marrë dikund, ka fillu ta merë që nga shekulli 18, që nga koha e fillimit të zgjimit nacional, 19, shekulli 19 është shekulli nacionalizmave, dhe ka mbri për fatë keqë deri në ditët e sotme. Për të habitur është këtu pastaj mistifikimi që ka bërë propaganda serbe më vonë, duke e paraqitur këtë luftë me një mburrje të madhe, duke e paraqitur sikur të ishte fitore dhe jo humbje, dhe duke e marrë si një referencë themelore për të përligjur atë tezën e përkatësisë serbe të Kosovës. Një gjë që është thjesht propagandë, është rivitalizuar kjo çështje shumë në kohën e përtëritjes e lindjes dhe zhvillimit nacionalizmit serb. Në fillim të shekullit të 19, bazat e manipulimit historik të kësaj betejë i hodhi studiuesi serb Vuk Karadžić. Ai mblodhi mjaft nga folklori dhe eposi shqiptar, duke i publikuar sikur të ishin serb. Ky ishte një ndër hapat e parë, por që u ndoq nga shumë të tjerë. Nacionalizmi ekstrem kishte nevojë për figura historike të mitizuara, tek të cilat mbështetej superioriteti dhe drejta historike sipas tyre, për të pushtuar tokat e Kosovës.
një rol në këtë pikë. Luajti edhe kisha ortodokse serbe, e cila shenjtëroi Car Lazarin, duke kthyer figurën e tij në simbol të indoktrinimit dhe manipulimit të masave të thjeshta të popullsisë. Madje kjo mundësi vjen edhe sot, kur në Mitrovicë të Veriut kanë vendosur një përmendore të këtij pushtuesi, si vazhdim i mitit të tyre të rrem. Baza e këti miti ka lindë në kishë dhe ka konotacion shpirtror. Qdo herë, bot kuptimet fetare jonë ma vepruse, ma ndikuse, shlyhen ma vështirë. Prandej, ky element, elementi shpirtror i qasjes së kësaj beteje e bën që ky mit tjetë ma i fuqishëm. Është një gjë krete çuditshme, sepse që në shekullin e 19, një historian sërb që çuditërisht ishte edhe murg, që quhej Hilarion Ruvarac, e ka hedhur poshtë mitin sërb për betejën e Fushë-Kosovës. Dhe ai thotë hapur që këto miti sërb për betejën e Fushë-Kosovës është një prall, madje thotë është një prallës, e cila është krijuar në manastiret sërbe nga murgjit, dhe që s'ka asgjë të vërtetë dhe nuk ka asnjë bazë historike. Është pra një mjet propagandistik që tingëllon shumë i çuditshëm, në një kohë që është humbje tash në fushën e luftës dhe jo fitore. Por ky mit nuk u zbut me kohën, por përkundrazi u kultivua dhe u rrit në mënyrë të frikshme. Gjithçka tjetër që lidhej me ngjarjet historike, para dhe pas luftës së Kosovës, të vitit 1389, u zhduk, apo kaloi në plan plotësisht dytësor. E sigurisht, edhe kjo e kishte qëllimin e saj. Fakt është se para kësaj lufte, ishin sundimtarët serb, ata që i ftuan në këto troje ushtrit osmane, në betejë kundër arbërorëve. Kështu ndodhi në Kostur, sot mbetur në Greqi, në 1375, kur Mark Krajlevici thiri osmanët kundër Balshajt të dytë dhe Gjon Muzakës. Por ky nuk ishte rasti i vetëm, sepse edhe në 1382-shin, sundimtari serb Janinës, Thoma Prebljubovic, ftoi ushtrit osmane kundër arbërorëve, Gjinbu e Shpatës dhe Gjin Zenebishit. Pra këto betejë, ku ishin aleatë osmanëve, nuk mund të shërbenin si mundësi për të ngritur mitin serb, e po kështu, nuk mund të shërbenin edhe ato të mëpasshme. Mendoj sa i përket rëndësisë, ndoshta një rëndësi më të madhe e ka vetë betejë Maricës se sa betejë Kosovës, ose është më rëndësi edhe betejë e dytë e Kosovës, e cila ndodhë disa vite ma vonë, në vitin 1428, e cila pak është e njoftun dhe pak e elaboruar në historiografi, e që është po ashtu ndoshta dhe ma rëndësishme se e para. Në Kosovë ka patur një betejë të dytë, në vitin 1428, ku prisi ungarezve, Kuniadi dhe ai i arbërorëve Gjergj Kastrioti, patën lidhur një marrëveshje për të goditur dhe penguar për parimin e mëtejshëm të osmanëve. Në këtë betejë ku Skënderbeu nuk mundi të vinte në kohë, për shkak të përplasjes me venecianët, serbët jo vetëm nuk morën pjesë, por edhe vepruan në sabotim të saj dhe mbështetje të osmanëve. Kjo sepse sundimtari tyre, Duran Branković, kishte një pakt të fshehtë me sultanin. Ja se përse historiografia, politika dhe kisha serbe nuk përmendin as betejat para vitit 1389 dhe aq më pak ato pas saj. Dhe fakti është që kur erdhi mbas disa dekadash, ajo që po themi rezistenca kundër turqëve osman u krye pikërisht në këto troje tona dhe u krye nga shqiptarët në një kohë që mbretëritë e tjera siç ishte Bullgaria dhe Serbia ishin dorëzuar dekada më përpara që në fillimet e shekullit 15. Pra vetmja mundësi për të ngritur mitin ekstrem nacionalist ishte deformimi i plot i historisë së luftës së parë të Fushë-Kosovës, sa ko para dhe pas saj. Mbretrit serb më së shumti, ose nuk kanë marrë pjesë, ose kanë qenë krah osmanëve. Të gjitha këto data historike u prekën për t'i dhënë rëndësi vetëm asaj të 1389-s. Recepcioni për betejën e Kosovës në pikturë, në film, në teatr, në shtyp, në propagandë, gjithandaj ishte jashtëzakonisht i madh.
për themelimit të shtetit parë sërb, të ndrimit të dinastive të tyre. Betejë e Kosovës është ndër eposet, ndër ngjarjet kryesore që vend zënë qëndron. E për ta kuptuar se sa shumë u punua mbi këtë mit, mjafton të risjellësh në vëmendje disa data të caktuara që lidhen me historinë e Serbisë. Në 28 qershor 1389 u zhvillua betejë vendimtare e fushë Kosovës, por në periudha të ndryshme, kjo datë u rizgjodh nga serbët për të përforcuar simbolikën e saj. Mund të duket thuajse e pabesueshme, por dokumentat qartësojnë këtë fakt. Çfarë ndodhi tjetër në datën 28 qershor? Fjala vjen, lufta e shpallja e luftës perandorisë osmane në vit 1876 është bërë pikërisht në këtë datë, sepse serbët e konsideronin pra si një datë të shenjtë dhe datë të shënuar. Po kështu ka qelluar, nuk e di për koincidencë, që edhe vrasja e princ Ferdinandit të Austrisë në 1914 në Sarajevë dhe që u bë pastaj ajo preteksti për fillimin e luftës së parë botërore, sigurisht ka koinciduar, natyrisht princi ishte në vizit atje, po koincidoi pra vrasja u bë nga një nacionalist ekstremist serb, u bë po në këtë kohë, ashtu si kundër më vonë, pastaj mbreti Aleksandër në vitin 1920 apo 21 përsëri shpalli kushtetutën. Asgjë nuk u ndal këtu, sepse në vitet 1988 1989, gjërat shkuan edhe përtej të imagjinueshmes. Eshtrat e Car Lazarit u nxorën nga varri dhe u përdorën si ushqim për ekstremistët dhe për të shtyrë indoktrinuar popullsinë serbe. Ka një ngjarje më interesante. Ka viti 1988, para se me ndodhë suspendimi autonomisë, serbët morën eshtrat e Lazarit nga manastiri ku është atje në Serbitash, në Krushedolën, se s'ka bohë. Edhe eshtrat e ti të shenjta dhe i shëtisin apo gjithë qytetet e Serbisë. Pra, të bënë një, si më thonë, një nëzitje, një fanatizëm të jashtë zakonshëm. Së kështë ndodhër me marë, me shëtit eshtrat, me thonë që po i bim Lazarin, e mblidh që njëzit e në përkishë e tjera tjera. Jo më kote dhe kasapi i Balkanit, Slobodan Milošević, në 28 qershor të vitit 1989, erdhi këtu për të përkujtuar 600 vjetorin e betejës së fushë Kosovës. Gjatë fjalës së tij, ai kërcënoi, duke u bazuar pikërisht te kjo luftë dhe madhështia e saj. Nga të gjithë ekspertët, deklaratat e hedhura nga Milošević konsiderohen si fillimi i hapur i fushatës nacionaliste ekstreme serbe, që i priu të gjitha luftrave që u zhvilluan në ish Jugosllavi. Miti ngritur nga fillimi i shekullit të 19 dhe i përforcuar me data të tjera, tashmë u përdor haptazi për të ndezur fushatën gjakatare të tij. Ka qenë një ngjarje, u patëm mbledh shumë sërb. Po ai dha mesazhin politik ai kishte dhënë mesazhin më herët në fushë Kosovë, po edhe ti dha mesazhin politik që Serbia është në luftë. Mbledhja rreth 500.000 njerëz, po ta thonë 500.000 njerëz. S'kishtë ndodhën një Kosovë të mblidhishin asë shumë sërë, asë njëherë në historinë prej kur ka qeshtë e timës qëtarë sërë. Tu është gjithë problemi i betejës e fushë Kosovës, faktit që ato fesojnë e shumë, që ato realisht fesojnë një humi që kanë pasur, një humi që kanë pasur betejë e fushë Kosovës. Edhe si e tilë mund të fesojsh nga gjithë popit të tjerë, por nuk ka ndodhë kështu. E gjithë kjo në emër të ekstremizmit nacionalistë,